ќе не путам на дет. Еда кула, толи дјет ка чан паркоши макината тие, нијет кулас. Absolutisht po që jemi shqetësuar, ne kena frykë nga dalgët e mëlla, që një ditë ne ato do në përpinë. Në të vërtetë që do në përpinë, sepse në kur det, kur ka shumë det dhe ka shfryrje deti, ne kena frykë sepse ujt i kalon mbi dhe merë që të gjej për para. Për shumë është një llahtari e të mërshme. Vila është një ndër zonat që mund të konsiderohet hotspot sa i përket problemit e erozionit. Janë bërë studimet ndryshme dhe rezulton që sasi erozionit është mjaft e madhe, rreth 20-25 ton për hektar në vit. Apo në qofë se nuk do marim masa, avancimin do tjetë natyre shumë i lartë dhe edhe do kemi humbje jo vetëm në nivel kombëtar, por natyrisht edhe humbje të bizneseve të vendosura